Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se majoranca refuzoi pas një argument tre kërkesat e opozitës që lidhen me shqetësimet e qytetarëve që për 26 ditësh protestojnë në Tiranë. Sipas Bardhit, protesta ka tërhequr vëmendjen e disa parlamentarëve evropian dhe se eurodeputetët teksa shtoi se i vetmi institucion që nuk i ka kushtuar vëmendje këtyre shqetësimeve është Parlamenti i Shqipërisë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike, me përgjegjësinë që do duhet ketë çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë, ka dëgjuar dhe vlerësuar me shumë vlerësim shqetësimet e qytetarëve shqiptarë që prej 26 ditëve protestojnë në bulevardin qendror të Tiranës. Është fakt i njohur botërisht që protesta e qytetarëve shqiptarë ka marrë vëmendjen e disa parlamenteve europiane. Protesta e qytetarëve shqiptar ka marrë vëmendjen e eurodeputetëve në seancën e fundit plenare të Parlamentit Evropian. I vetmi parlament në rrezullin toksor që nuk i ka kushtuar asnjë vëmendje shqetësimeve të qytetarëve prej 26 ditëve në shesh është Parlamenti i Shqipërisë. Sipas Bardhit, kërkesa për debat në Kuvend lidhej me nevojën për të diskutuar shqetësimet e qytetarëve dhe për të mos u sjellë sikur ata nuk ekzistojnë. Bardhi theksoi se shqetësimet e qytetarëve që protestojnë kanë gjetur pasqyrim në rezolutën e Parlamentit Evropian.